Pas shumë vitesh diskutimesh, Bundestagu Gjermani dha dritën jeshile prezantimit të një regjistri të lobimeve në institucione. Rregulloria e re detyron grupet profesionale të përfaqësimit të interesave që të futen në regjistër dhe të publikojnë të dhënat për klientët e tyre që ata prezantojnë. Regjistri evidentohet në mënyrë digjitale në Bundestag dhe duhet të jetë në dispozicion të publikut, pra duhet të jetë transparent. Kjo ka për qëllim ta bëjë më të qartë se kush influencon një vendim politik dhe kush ndikon në ligjet e miratuara. Detyrimi për të hyrë në regjistër duhet të vlejë për lobimet që bëhen në parlament, në grupet parlamentare dhe në qeverinë federale. Por ky detyrim do të vlejë edhe për lobimet në ministri, në departamente dhe në të gjitha nivelet e tjera. Ata që nuk i respektojnë rregullat mund të dënohen me gjoba deri në 50.000 euro. Matias Bartke, i cili flet në emër të socialdemokratëve, negocioi kompromisin ligjor me CDU dhe CSU. Flet për një moment historik parlamentar për të cilin partia e tij kishte luftuar për më shumë se 10 vjet. Por sipas Bartke, një problem të madh paraqet fakti që Partitë e Unionit Konservator, CDU dhe CSU i kanë penguar rregullat për gjurmën ekzekutive. Sipas opozitës, ndërkohë këto rregullore nuk mjaftojnë. Edhe Transparency International u ankua për mangësi të mëdha, duke thënë se në të ardhmen nuk do të kemi ndonjë transparencë të qartë rreth lobimeve konkrete.